Ne, që kemi mbi supe peshën e votës qytetare, jemi të obliguar të qëndrojmë krah njëri tjetrit, jo për të promovuar interesa politike, por për të dhënë demokracisë tonë një çlirim të ri. Autoritetet e Republikës së Kosovës do ta respektojnë në plotësi Kushtetutën e Republikës së Kosovës gjatë këtyre bisedimeve. Dialogu do të bazohet në objektiva të qarta që duhet të arrijnë nga kjo marrëveshje përfundimtare, pastaj çështjet që duhet të dialogohen, si dhe raportimi dhe transparenca e nevojshme gjatë këtij procesi. Marrëveshja gjithëpërfshirëse në mes të Republikës së Kosovës dhe Republikës së Serbisë do të bazohet në njëjën reciproke në mes të këtyre dy shteteve. Në këtë mënyrë do sigurohet stabilizimi afatgjatë i shtetit të Kosovës, do të mundësohet antarësimi i Kosovës në OKB dhe do të garantohet proceset integruese në Aleancën Veratlantike. Programi për rimëkëmbje ekonomike do të përfshi në një lehtësimin e çasjes në kredi për ndërmarrjet private për të financuar projekte investive dhe vazhdimin e operimit. Në dy, lehtësimin e barrës tatimore për biznese për të përmirësuar likuiditetin e tyre afatshkurtër përmes shtyrjes së pagesës së tatimeve, përmes mbulimit të 5% të kontributit pensional që biznesi paguon për punëtor, përmes pushimeve tatimore, përmes lirimeve për parapagimin e obligimeve tatimore dhe një sër masash të tjera. Nën 3, masat janë masat për mbështetjen e punësimit, siç janë subvencionimi i pagës për punëtor në biznese që preken nga pandemia, subvencionimi i pagës për punëtor të ri që bizneset marrin në punë dhe përkrahje profesionale për bizneset për të përshtatur për të funksionuar në kushtet e pandemisë, siç është ta zonë puna nga shtëpia, puna online, transformimi digital dhe çështjet e tjera. Masa e katërt është në bujqësi, ku parashikojmë dyfishim të buxhetit për bujqësi. Qeveria e re nuk do të ketë asnjë fuqi tjetër përveç asaj që bëron nga kushtetuta, për cilës frymëzohet dhe merr legalitet në veprimet e saj. Jam i bindur se çdo vazhdim i përpjekjeve dhe veprime me sfond populist e ideologjik, siç e kemi parë në këta muaj, do të dëmtonte konsenzusin shoqëror të vendosur me vullnet demokratik me 17 shkurt 2008.